Ja, kur I kthejmi me njerë në studio, mishë të dashër, do të flasim pikërisht për atë produksion që unë kam përmendur që në start e këti transmitimi, I cili absolutisht do tjetë një vlerë shtuar në kinematografin shqiptare, dhe naturisht ju keni mundur ndoshta diku në rrjetet sociale, në kronikat informative, të njiheni me faktin që të gjithë yjet e kinematografis do të bëhen bashkë në një produksion të quajtur yjet e së ardhmes. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio, pikërisht producentin, njeriu që ka krijuar këtë ide dhe po e vënë në zbatim, por njëkohësisht një mik I ynë, zoti Edmond Topi, gjithashtu dhe themelues dhe drejtor I festivalit të filmit DEA Open Air, për cilën kemi folur në kohën kur po organizohej. Faleminderit zoti Edmond që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesën. Më vjen mirë që jeni për një produksion I cili për hir të së vërtetës do të mbetet një vlerë shtuar në kinematografi shqiptare sepse të gjithë emrat më të mëdhenj do të jenë bashkë. Shpresoj që të keni drejt. Nuk kam dyshime, për sa kohë, do më thënë kemi një nostalgji për së cilin personazh në vetë vete. Shpresoj që të keni drejt. Ne me këtë qëllime kemi njësër produksionin. Si të thëmë, edhe unë jam her pasere emocionuar kërë I shohë gjithë bashkë, si të mos kërë shohë dy breza bashkë, ne kemi dy breza largë njëri tjetit. Ne kemi nga më të rinjt, kemi dhe më të vjetit. Kur I shikoj që sinkronizohen shumë mirë me njëri tjetin, që luajnë mirë, që diskutojnë. Ka një kimi shumë të mirë, ka një kimi shumë të mirë me njëri tjetër. Një vlerë që kanë dhe këta aktorët të cilët kanë bërë histori në kinematografisë, pra dëshirën e mirë për të dhënë nga talenti I tyre edhe tek brezi I ri. Pa dyshim, do më thonë është, ato janë disi këshu çështje interne të produksionit, po, është në vlerën e tyre, po të them disa. Do më thonë, brezi I vjetër ishte krejtësisht I gatshëm në momentin që lexoi skenarin, pa bërë bisedat e zakonshme që bëhen të produksionit, për kushtet xhirimit, për kohën, për financat, absolutisht. Do më thonë, sa po panë materialin, të gjithë po thuaj se pa asë një dyshim, pa asë një dalim ishin dhe gatshëm të merën pjesë në produksion. Si e plikëm të tesën, jam e bindur dhe për ata ka që një emocion fakti që është propozuar një pjesë marje e tjilë. E kanë pritur shumë mirë, kam e denë që kam thënë dhe diku tjetër, ka ca hile këshu produksione, që me qenë se kjo është një film I financuar pjesërisht shumë pak në seksion independent, diku 10% të I është financuar nga qendra e filmit, të tjera nuk ka, kështu që është një produksion krejtësisht I pavarur I kompanisë. Natyrisht që ka dhe financat të kufizuara, por kjo nuk ishte pengesë për të ardhur. Të gjitha tha, unë I kam dhënë njërë skenarin, të zonin pastaj hyra në biseda, jo si shbëhet zakonisht, dhe ishin pothuajse të egzaltuar nga materiali dhe nga fakti që do të gjironin në këto dimensione. Se cili për tyre ka gjiruar, si që është kinemaja, jo në të ashti, këtu një rol plaku, këtu një gjysh, aty një nën, përsa këto janë, personajët të mirë filta nga aja të këshoja me gjithë zhvillimin e tyre dramaturgjik, me gjithë grafikën emocionale, me grafikën dramaturgjike të lëvizjes e personajët, të ndryshimit të situatave, të evolimit, ose të zbërthimit të karaktereve të tyre, gjë që në këtë moshë, në më thënë, dhe në botë, dhe në përgjësi në kinemave, në teatër, ndodhë rralë. Pra, ka qënë edhe një ndevoj, le themi, për shpirtin e tyre artistik, ndoshta pjesëmarrja në një produksion të kësaj natyre? Besoj që po, me gjithë lodhje, naturisht, në set, dhe më thënë, dihet kjo punë, pa mërësisht të ne jemi relativisht të sakt, jemi shumë të shpetë, prapë se prapë, një 8 orës, 10 orës, gati, e manë dhe të rinë, dhe është fare që ditur, ata janë një model I jash zakonshëm I edukatës punës. Kur themi jash zakonshëm, nuk e përdorë këshu si që përdorim ne, është vërtet një model I jash zakonshëm, mas 8 orës, 10 orës, gjirim, 8 orës e unishtë, dhe unë afrojmë dhe me shumë delikatesi dhe nëse njeri mund të rri për të ndimuar në kontraplanet që ne bëjmë, dhe ato të shojnë që dhe shkjopytje. Nuk diskutohet fare, do më mërëmi thash, pra një kulturë ndryshë, apo jo? Jo më lakë se mërëmë, gjironim dhe mbaruan planet e tyre dhe më duheshin dy nga aktorët e vjetër për të nëjë për kontraplanet e gazit dhe të emës dhe pak me siklet. Duke me nduar. Kishin ardhur që kur ishte ora 9:30 me darjet. I thash, është e mundur që u këthy luftarit dhe tinga, shkëpytje, u ullën aty dhe pritën, deri sa bëm gati në ndryshuam regjimin e dritave që dilim e kontraplanet dhe ata do bënin figurant, supi tyre do ditë.
Asu zhveshën, si që bëjmë në zakonisht dhe pastaj vëmë një palë të farë, rrinin aty. Një edukat punë pra e jashtë zakonisht. Kjo është një gjë për të mësuar nga ta, dhe në mënyrë absolute, të pa diskutushme. Që shë ka dhe një vlerë në këta aspekt për të rinë të cilët janë pjesë a produksionet, apo jo, duke parë konkretisht eksperiencen që do të marrin nga të gjithu e të bashkë? Besoj që po, unë shpresoj që këta të rinë të mësojnë nga këta. Por, unë kam një fatë që grupin e të rinëve kam shumë mirë. Se di nëse ka më të mirë tregu, do më thënë. Qoftë në edukatën e punës, qoftë në cilësinë, është të këshu, excellent. Kush janë të rinë, zotë e punës? Se do shkanë përmundur më te, për le themi aktorët... Të rinët janë Gazmend Paja. Që e pamë dhe në foto. Po, Elia Zahria. Në gjohë se më ere është Ema, Ema Andrea, po të themi ere dhe Ema. Në gjithë ere është, do të në shpirt, në portret, në gjithë aspekt. Po, kjo dyshja e të rinjve, natërrisht është Igli Zarga brënda, që kanë role me... Po, dyshja qëndrore që mbanë filmin është ekselent. Rallë më kanë do të jem i knaqër me aktorët, ose me, unë kam bërë shumë vite produksionet televizive, apo me në televizion me bashkëpunëtorë ka që të knaqër sa me këta dy. Ekselent. Pra, në tërsi edhe punë e juaj, letemi për te i gjdo fëshërsi e tjep një kënajsit vëqanë, sepse klima dhe ajo që ju merë një edhe gjatë fazës të realizimit është e jasë zakonë. Pa, asë më të voglin dyshim. Pa, asë më të voglin dyshim. Unë kam vite pa, do më tonë, si producent dhe të rrë, unë kam produar televizion më shumë, pasur një tentativ të filmit, një e funksionon. Por jo të bjerë fjellët si kjo produksion. Edhe e kisha me një merak, mi po një grupi t'il, dhe më thënë është, naturisht kësaj i bashkangjitet grupi teknik, dhe drejtori fotografisë është, mos qofë më i miri, të katunë jo nuk diskutohet, po dhe në rëthana, që është absolutisht, dhe më thënë, absolutisht në kuotat optimale që mund tjeti drejtori fotografie, po kështu është audio, drejtori produksioni që është Besim Kurti. Ska lecojnë gjithë procesin, po theme. Pa dyshim. Dhe më thënë, jashtë lodhjes, që është fare normale, unë nuk e mendoja që do të kisha kaqë të thjeshtë, thëmë të drejtë. Nuk mendoja që do të kisha kaqë të thjeshtë. Shtu që ka shkuar më mirë se që prisin, pra e keni kaluar për i qëmërit. Në fakt, ishte më nga jërë me shaka 200 vjetë, më thënë, unë kam shumë vite që prodoj, unë me këtë punë jam marë, dhe unë nuk di, nuk më ka ndodhë kur në këto sa 20 dhe sa vjeta më shumë janë bërë, që prodoj, të kemë thënë në herë që, o, po, i kam punën shumë mirë. Shtë herë e parë, që me pyesin dhe në gjithmonë mungon një gjë, ka një rëmuj. Ka gjithmonë një problem, po. Fare, këtu jam, është krejtësisht e çuditshme. Pra ke një loj qëtësie, një loj komoditeti për zdo gjë, dhe më thëmë se si po e nësën. Kam një loj qëtësie, komoditeti, që naturisht ma jep grupi. Naturisht. Dërshë unë i kam bërë gjërat, i kam nisu nga fillim, por këtë ma jep grupi, nuk kë. Aty nuk ka tensione, janë të fare të ralla. Ska stres. Janë fare të ralla ditët që aty ka tension. Naturisht nuk po theme të përshim, i kin drita, të vëtëm. Mirë, to janë të natyrshme në Shqipëri. Por si të më generator. Duhet të thënë që në vëndin ku gjirojmë, në kemi një këshu shtëpia e zotrinve, kemi kushte shumë të mira për gjiruar. A të zhvillohen të gjitha do të pyesja për terenin? 60-70% të lokacioneve, ose të vëndeve sheshëve, se përdorim terminologjinë e shpjenë mësuar, location të vëndeve gjirimit janë të shtëpia e zotrinve, që është janë bjend shumë elegant në fakt. Dhe pjesa tjetër është dhe për Tiranë, në Durës, apartamente të veçanta në gjykatën e Tiranës. Shikon, ndjehet dëshira që ka hymë politikave, se unë e kam në shpirt politika dhe filmit, po a i sa që dua filmit. Ndjehet që njeri ju ka nevojë për kinema, në pëton. Shkuam në gjykatën e apelit dhe kryetari gjykatës nga dëshira që të bëhet filmi, erdi vetë, jo vetëm që në dha lejen për gjiruar, natyrisht pa priju, po e rëdhi vetë. Pra dhe publiku ka një etje për realizime kinematografike. Në ka marrë malit të kemi një film që ta shojme shumë dëshirë për jërë kësa vërtetës. Ku do ku shkonë, në më të nënë kam, si thash më shaka, kam 180-ën që mere me këtë punë, së mbaj mënda kem pasu në e herë më kolaj. Dhe në këto ditë, që ti ku do që të shkosh për gjiruar një kronik të romje plek, ose këtu stero, fare. Këtu ku jemi në film, ku do ku kemi shkuar janë dyrë të hapër, dhe kjo të ka të bëj me dëshirë në njerëzve, me dashurin e tyre për filmin, dhe me pritëshmërin që të kjim produkt i rritë të vi. Se di, nuk e di nëse në këto 25-30 vjetë kam folu në herë me kaq pozitivitet për një produkt sa për këta. Qëtu që në një farë mënyre, duke që urka e qërbar që në start, apo jo? Besoj që po. Është një shenjë e mirë për atoj që do të vinë në vazhdimësi. Pse ju jetë e sa ardhmes? Shikoni,
ky është një skenar që nuk është shkruar nga unë, prandaj edhe jam kaq entuziast, se po ta vija vetë, e para nuk do isha i sigurt që është i mirë dhe e dyta duhet të isha modest. Ky është një skenar të cilin unë e hasa në Gjermani, ka marrë çmimin e parë në një konkurim, në këto lëvizjet, produksionet, bashkëproduksionet që kanë festivale, e hasa diku, është një temë generaliste, e ka shkruar një, Uli Bre, të drejtat i kishte një kompani gjermane, gjermane-austriake, në të vërtet, dhe unë tentova në vitet a blia, ka disa vite që e ndjek, pra të kanë ngacmuar me kohë dhe... Ka shumë vite, të më drejtë. E kishte një kompani, në mos nga bëjë është bërë një versioni tyre televiziv, për mua është parënsishme, dikur vjet rastisi që e bleva dhe kisha fikse që do xhiroja vetëm këtë gjë. Sepse, është, po ta lexosh skenar, është një gjë e thjeshtë, po perfekte në të gjitha gjërat, siç din ata ti bëjnë gjërat. Dhe në ndërtimin dramaturgjik, me tre fjalë, domethënë, është një konkurim yjet së ardhme, siç kemi ne ku diun vojës, siç janë këto formatet. E vërtet, kompeticionet, që vinë kryesisht nga endmol. Domethënë, secili nga vendet ka një emër. Zakonisht të quhet yjet së ardhmes ose yjet e të nesërmes ose ku diun kërkohet kërkohet superstar e kështu gjëra, a shoqëton? Në këtë konkurrim, domethënë në këtë audicion siç quhet, domethënë në këtë konkurrim do të marrë pjesë një grup në këtë konkurrimin yjet së ardhmes. Dhe në vend që ky muzikanti që është roli kryesor të konkurrojë me grupin e tij, ai konkuron me këtë grupin e pleqve 70 vjeçar. Pra ai krijon një band me këta 70-80 vjeçar. Imagjino sa interesante që. Unë besoj domethën dje kam filluar të xhiroj këtë pjesën. Skenat me muzikë dhe ishte është. Do të ka dhe momente fami pafund. Me sa duket edhe prandaj e kam këtë kështu këtë pozitivitet. Si unë nuk para jam kështu njerëj pozitiv zakonisht. Domethën me shumë të drejtë besoj se më pëlqen asgjë, po kjo është një mbase nga kjo. Dje kam filluar të xhiroj skenat me muzikë, besoj gjithë fundjavën do xhirohen skenat me muzikë. Pra pasi një fundjavë të bukur bara. Besoj që po. Dje ishte kompozitori Samir Çili që është. Crème de la crème. Ishte dhe ai dje xhirim materiali që ka bërë shumë i mirë, edhe vetë gëzohem ne të gjithë qeshim në set. Domethënë, ju ikën koha pa e ndjerë, besoj fare. Kam idenë që bosi, sidomos në skenat me këta aktorë dhe këto me luftarë, me këta perla, domethënë. Me Reshatin, me Tinkën, me Margaritën, është ecën shumë mirë. I ndjej shumë rrallë, të lodhur, të bezdisur asnjëherë, domethënë. Tani kushtet tona këto janë, domethënë, ne nuk kemi një produksion. Ne kemi bërë të gjitha gjërat, fal, ju lejohet të bëni taksi, por të bësh reklam, po një kompani taksie, domethënë... A keni bërë bashkëpunime në një farë mënyrë që ju favorizojnë, le të themi... Një kompani taksie, sa po i thash, na vun një taksi 24 orë në dispozicion, s'dija mund lejoj të them, domethënë është merë taksi, se nuk ka anaj shu, dhe e thash si në përdhëm, po këto e kuptoj, po sa po i thash, nuk është reklam, i thash emrat e aktorve, dhe e thashan, 24 orë në dispozicion, kudo që të duan shkojnë aktore. Kjo nuk ndodhë shpesh. Kjo nuk të ndodhë shpesh, po këshu është aty ku xhirojmë. Do më thënë, vërtet, duke është reklam, është një loj falinderimi. Loj dasha mërësie për bashkët për nga bërë këtë një qënë. Kudo që shkojnë, shkova të taksit është e njëta gjë, shkova në gjukat është e njëta gjë. Të gjithë njerëzit i duan, sa djetë thua është që janë këta, është natyrisht ne kemi kryuar. Pa dyshim. Ti kesh, le themi pjesë. Të them drejtën, unë kshu e shoh. Është një mder ti kesh ata në set, dhe me vjen shumë keq, që natyrisht ne jemi financiarisht shumë dobë, sepse... Di, ju thash, ndodhë këtu të këne jo, gjithmonë, është me fatë, ka që financuar shumë, kjo është financuar shumë pak, që ishte seksionin, nuk të thotë gjithë, pra ka një të djetën, një pjesë e kemi futur vetë, për dhe këtu. Do kisha shumë dëshirë, të kisha shumë para, që në nivelin e angazhimit të tyre, të ishte dhe pakesa dhe kushtet. Ti vlerësoj dhe ti stimuloj edhe më shumë. Së the, me qef do t'i kisha vu se cili nga këta nga ju rullot ku të shlovesh. Këto janë meraqe dhe vetme që kam nga produksionin. Këta nuk kanë kohë kur, po me shumë qef do më thonë, do t'i kisha vu një rullot, si që ka gjithë bota, që të shlodheshin, të kishin se cili nga një kujdestar, që t'i bënde kafe, ne mundohemi do më thonë, nga unë i pari, shkoj dhe bëj kafe. Me gjithë Me që dhe ato, për te i gjdo gjëje, dëshira e mirë ndë njerë, kur bëhet bashkë nga të gjithë njerëzit institucionet, mund të nëzirë në pa gjyra shumë bukra. Në qëfar faze jemi të gjërimeve? Nëse me lejon të bëjnë një liezon me ato që the, dhe t'i këthejmë. Unë kam një parim të vjetër këtë që nuk e kam unë, është i njohur. Punët e mëdha e bëjnë ose parat e mëdha, ose pasionet e mëdha. Në këtë rast i bëjnë pasionet. Shpresojnë që dikur të kemi edhe parat e shumë.
Tani, të bëhen bashk, imagino se që mund të bëhen bashk. Tani, dikte e pyetjes. Mm-hmm. Ne jemi, mbrëm bëja një këshu, jemi dikute 50 deri në 60% e gjirimeve, kemi mbaruar gjirimeve, për fakt të gjirimeve, për fakt të mirë, ka ecur shumë mirë ka ecur me ritmet e duhura, ka ecur me ritmet e duhura. Të them të drejtë, unë nuk jam në trysnin e kohës, mos ju them në gjë. Ky është një produksion krejtësisht i imi i pavarur, kështu që më shumë më pak nuk i detyrohem njeriu. Po thjesht thuaj me kënaqësi dhe siç duhet. Të gjithë ne kemi rënë dakord të bëjmë një gjë. Unë jam përgjegjës për paratë që dalin nga unë, po pesë më pak po ne jemi. Kështu që ne nuk kemi vend trusti. Për fat aktorët janë të lirë, edhe këto aktorë për shume paja që është më i zëni nga të gjithë, e kupton? Është më i gatshëm. Është fare e çuditshme. Ai është aktori, ai është aktori më i zënë nga gjithë, por atë emisionin që ju e dini, se si ja them dot em. Do të thonë, me sa duket. Ka angazhime edhe të tjera. Ka angazhime, ai më duket sikur është 25 orë i zënë. Megjithatë është gjithmonë aty. Është gjithmonë aty, nuk ndodhi ti bie, ndodhi biesh telefonit dhe ai të mos përgjigjet. Kudo që ti jetë çon një kështu. E gjitha kjo, unë shpresoj që do na çojë në një produkt. Pra siç ju thash, jam 60% në këtë. Ka ecur muzika shumë mirë. Kam dëgjuar dje bazën muzikore. Më vjen shumë zor që nuk jam mbaj mend emrin asaj këngëtares, ishte një perlë ajo që do të këndoj për Tinkën. Ëh. Më vjen shumë zor që nuk ja njoh, se unë nuk këtë brezin e ri të muzikës. Brezin e ri me të drejtë, në fakt, por do të ishte një këngëtare që e kisha dëgjuar një natë në një kështu band. Më vjen shumë zor, do t'i kërkoj ndjesë se s'ja mbaj mend emrin, se do t'ja kisha thënë me shumë qejf. Padyshim. Sa i mirë Cili kishte dalë një, po i përsëris fjalën me mendimin që të kujtohet, por nuk ka shans. Edhe i këndonte jashtëzakonisht mirë, ishte shkuar, ishte munduar vërtet të shkonte te zëri i Tinkës. E keni parasysh që kjo është backstage, i gjithë realizohet me këngëtar të tjerë, natyrisht. Vetëm Gazi besoi që do këndoj vetë, ne po bëjmë prova që Gazi këndoj vetë. Ai është një artist super i kompletuar, i binte gitarës, kishte kulturë muzikore, këndonte vetë. I përgatitur në gjithçka. Ashtu është. Zdisht të them, do më thënë, kam frikë se bëhem me entuziasë e shdu. Jo, po, shumë mirë, letemi kjo ndjesia e të qëndurit optimist, sepse kryon edhe atë klimën e mirë, kur je pjesë aty e të gjithë procesit punës. Unë nuk di si do dali filmi, ka që një pedagogë në që thotë si ti doj. Unë nuk e di si do dali filmi, shpresoj të dali mirë, po ne po flasim të shqip për këtë periud. Dhe kjo është një periud që mua më jep një kënaqësi të jashtë zakonshme. Unë nuk di nëse do gëzohem po kaj shumë kur dali filmi, se sa gjatë procesit. Ju thash, kam kaq vite që prodhoj, do të thonë, kompania. Që deri në fund, vetëm në aspektin profesional, je, do të thonë, i tensionuar dhe skeptik nëse çdo gjë do të shkojë, sepse është pjesa postproduksionit. Më pas se kërkon edhe një përkushtim po kaq të madh se faza e xhirimeve. Në mos më, do të thonë, ajo që mua më ka fascinuar në kinema, kur kam hyrë në kinema, se unë vi nga aktrimi, kam studiuar fillimisht për aktim, është ajo që ne i themi sot post-production dhe dikur i thoni incizimi përfundimtar. Ajo është magji pastaj, do të gjeti nga një realitet. Ajo është e magjishme, shumë e rëndësishme, shumë e bukur, por sidoqoftë, po flasim për këtë. Për këtë fazë po shijohet edhe po punohet. Për të cilën unë vërtet po e shijoj, shumë mendoj se do e shijoj ajo. Ne kështu me parafërsi kur do të mund ta presim filmin, ju nuk keni presion ti e the, por gjithsesi është krijuar ndoshta një ide pak a shumë. Patysh, ne kemi rënë dakord të gjithë bashkë, domethënë natyrisht është puna ime, por kemi rënë të gjithë dakord, ne mundohemi të gjitha gjërat i vendosim aty. Jeni bashkë, pra një grup i mirë që nuk është si në media që nuk ka demokraci, është shefi. Ne aty mendojmë megjithse, si më thonë, unë jam shefi, po ne vendosim gjërat bashkë, kemi vendosur të mos kemi trysni. Kështu që nëse do ecim në sipas parashikimeve, besoj që edhe koha është e tillë, në fillim të pranverës, do të them mbas Berlinale. Dikur në fillim pranverës. Edhe unë, le të them për në 6 mujorit të parë, po themi të vitit 2017. 6 mujorë e parë. Por që brënda. Unë në prill fillojnë motorët e festivalit. Kështu që thua, duhet ta kryej. Kanë filluar që në djetorë, për në prill fillojnë. Jo, besoj në fillim marsi, fillim fund marsi. Në i periud shumë të bukur për të bërë dhe promovime të kësaj natyre. Jo, vetëm ajtë, për ne duham të i bëjmë, e kam thënë në basë edhe në herët e tjera, kjo nuk është një film si që jam bërë filmat e tjerë, me mirë, mos keq kuptojmë, mërziten për herë shqiptarët. Ky ka vetëm një ndryshim nga filmat e tjerë që kemi bërë gjithë këto vite. Ky është prodhuar për kinema. Ky nuk ka punë me festivalet. Ky nuk është film autor. Ky nuk është bërë që të marrën kasetën shkoj të haj bukë palenk festival. Jo, ky është bërë për kinema. Dhe ne do mundohemi t'i bëjmë xhiron në të gjithë Shqipërinë. Do mundohemi në çdo kinema nuk kemi ne. Tre copë kemi. Po ne do mundohemi të menaxhojmë çdo qytet dhe fshat të Shqipërisë, do ta çojmë këtë filmin. Me para, pa para, me ndima, pa ndima, nëse na hecën, për ta shitur, se kjo është një film që prodhohet vetë dhe duhet shitur. Jo, pse jo, duhet pa tjetër, filmi është një produkt, kjo është një produkt dhe një produkt duhet shitur.
Vetëm producentët shqiptarë fitojnë nga prodhimi. Gjithë botë fitohet nga shitja. Nga shitja. Kështu që ne do mundohemi ta shesim, por në kuptimin e mirë, domethënë, më shumë ta shohin njerëzit dhe natyrisht të nxjerrim ne. Ideja është kjo që ju thash. Ne duam ta çojmë në çdo vend. Ne duam që shqiptarët ta shohin këtë film. Për këtë është bërë, s'është bërë për festival. Unë të falenderoj dhe të uroj që çdo gjë të shkojë mbar deri në minutën e fundit dhe ta kemi këtë produksion edhe momentin që do dalë të reflektuar me këtë pozitivitetin dhe dashurinë e madhe që po realizohet. Pa dyshim kjo studio juaj ka një lloj kështu ekskluziviteti në punën e mia sepse kemi qenë herë të tjera e vërtet. Padyshim. Edhe unë jam shumë lumtur që edhe keni gjetur kohën për që më ne sot për ta folur paraprakisht këtë produksion dhe për të shtuar kurreshën tek publiku. Punë të mbar, zoti Edmond. Faleminderit. Dhe kështu miqtë dashur, duke folur për një produksion shumë të veçantë, kemi ardhur në fund të këtij transmetimi edhe për këtë javë, jo vetëm për ditën e sotme. Ju falenderoj që keni qëndruar me ne, do të takohemi në ditën e vazhdimshme. Rupafshim.